Harta e regjysore që hyri në fuqi në shkurt të këtij viti ka thelluar edhe më shumë kolapsin e shkaktuar nga mbingarkesa e dosjeve. 9 muaj pasi 6 gjykatat e shkallës së dytë në Shqipëri u shkrinë në një të vetme në apelin e përgjithshëm në Tiranë, numri i çështjeve është rritur edhe më shumë. Atëherë, në datën 1 shkurt të vitit 2023, në total ishin 33.000 çështje gjyqësore, civile dhe penale, të cilat ishin të mbartura nga gjykatat e 6 apeleve. Aktualisht janë në total 37.000 çështje gjyqësore, nga të cilat janë civile dhe penale. Nga data 1 shkurt deri në datën 13 tetor kanë ardhur gjithsej të reja 10.332 çështje gjyqësore. Megjithatë, kryetaria e qeverisë së gjyqësorit, Naure Dallagami, ka një tjetër këndvështrim për hartën e re. Ajo thot se ishte nevojë urgjente për të zgjidhur ngërçin pas largimit të një numri të madh magjistratësh nga vetingu. Ajo që është konkret është funksionimi i hartës së re gjyqësore. Po tregon dita ditës që ka qenë një domosdoshmëri. Me emërimin e magjistratëve të rinj, ajo që po garantohet është që po plotësohen organikat e gjykatave. Plotësimi i organikave të gjykatave do krijojë pikërisht krijimin e seksioneve. Me krijimin e seksioneve, gjykimet do ecin më në mënyrë më të shpejtë, përmirësimi do kemi një përmirësim vetë cilësisë së vendimarrjeve. Për të ulur mbi ngarkesën, Dallagami sqaron se fundi i këtij viti do t'i gjejë gjykatat me një strategji të re. Ndërhyrjeve që mund të jenë ndërhyrje të një karakteri administrativ, masa administrative, standardizim vendimshme, por mund të shkojmë deri në propozime me ndërhyrje dhe ligjore për të lehtësuar dhe thjeshtësuar proceset gjyqësore në si civile ashtu edhe penale. Kjo është një pjesë që po analizohet nga grupi i punës, i cili ka filluar mandatimin e tij që në korrik të këti viti, fill pasi mbaroi harta regjysore dhe tashmë kemi lënë një afat i cili do të jetë deri në fund të vitit, deri në dhjetor të këtij viti. Synohet që ne të bëjmë për herë të parë dhe një normim të ngarkesës së një gjyqtari, pra të kemi që gjyqtarët në nivele të caktuara të gjykatave të kenë një mesatare norme se sa ato duhet të gjykojnë. Ndërsa kancelaria nga ana tjetër shton se apelit i mungojnë 56 gjyqtar, e ndërsa ata që kanë mbetur shqyrtojnë edhe çështjet e 6 vjetëve më parë. Është punë voluminoze. Një gjyqtar civilist ka rreth 2000 çështje civile si ngarkesë, të cilat datojnë nga viti 2017 në vijim, përpos të shtohen çështje që janë me karakter të ngushtë dhe duhet të shurtojnë brenda afatit caktuar ligjor. Organika është me 78 gjyqtar, aktualisht janë 22 gjyqtar. Sot gjykatat në Shqipëri po punojnë me gjysmën e kapacitetit të nevojshëm. Nga 408 gjyqtar që i duhen sistemit gjyqësor, vetëm 212 po e ushtrojnë detyrën e magjistratit, pasi pjesa tjetër ngeli në veting.